Liruan të të mërshmin e Beratit për para kohë, arestohet drejtori burgut dhe një punonjës. Drejtori burgut të Lushnjës dhe një punonjës janë arestuar pasi akuzohen se kanë liruar për para shlyërjes të dënimit Lulzim Cakën. Në një deklarat për mediat, ministri Atilda Gjonaj tha se ai është liruar 4 muaj dhe 22 ditë për para kohë. Deklarata e plotë e ministres së drejtësisë. Dje në mbrëmje, me informacion në rrugë operative nga shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve, janë vënë në dijenim me dyshimin e lirimit për para kohë nga IEVP, Lushnje të dënuarit Lulzim Caka, i dënuar me 25 vjet heqje lirie për kryerjen e disa veprave penale. Menjëherë sapo ka marrë dijeni, kam urdhëruar verifikimin dhe hetimin e çështjes me grup të përbashkët hetimi nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm në Burgje, SHKBB dhe stafi i Ministrisë së Drejtësisë. Grupi hetimit gjatorëve të natës ka kryer veprimet hetimore dhe procedurale në administrimin e provave, pyetjen e stafit administrativ, drejtorin e IEVP Lushnje, kartelistin pran këtij institucioni, shqyrtimin e dokumentacionit të IEVP Lushnje dhe dosjes penale të të dënuarit Lulzim Caka. Në përfundim të këtyre hetimeve ka rezultuar se shtetasi Lulzim Caka është liruar nga IEVP Lushnje 4 muaj dhe 22 ditë për para shlyerjes së plotë të dënimit për shkak të prolllogaritjes në mënyrë të gabuar nga ana e kartelistit të IEVP Lushnje dhe lëshimit të urdhrit të lirimit në mënyrë të kundërligjshme nga drejtori i IEVP Lushnje.